shumë këngëtar tentonin që të këndonin këngët popullore ose po themi merrin nga polifonia dhe sillnin. Pra kishte filluar tendenca nga Aurela Gaçe, Madhja, filloi fillimisht, pastaj Silva, Gumbardi, pastaj Poni dhe filluan që dilin albumet e para. Ka qenë një mik i joni i përbashkët, Isref Dobi, ka qenë drejtori qendrës kulturore në Vlorë në atë kohë, shumë i ke Adit, po njëkohësisht dhe mik i gjithë artistëve vlonjat, sepse neve kishim gjatë gjithë kohës, domethënë bashkëpunonim nëpërmjet teatrit ose nëpërmjet ansamblit Laboria. Ndërkohë jetoje në Vlorë. Në Vlorë. Dhe po më thoshte, më kishte gati 2 vite që pse se bën një album, nuk e shikoja shumë veten te muzika popullore në atë kohë, ndoshta nga që vija nga liceu edhe e formuar një çik me muzikën klasike, më dukej si një lëvizje kështu. Megjithatë, tani që kanë kaluar ka shumë vite, nuk e ndroja. Pse se bëra përpara? Duhet ta kishe bërë përpara.